προσεντέτη δάσου μίτς. Μη σε έρθουν εμισόν ετών του πέσου σε τάρτ να μπότ. Μη σε να έρθατε. Προσεντέτη δάσου τελεσικούες, μη σε έρθατε να σιπτάρτ να μπότ δεν ζούγκλα GR. Ju falemnderit që jeni me ne në emisionin e radhës. Ju falemnderit dhe të gjithë atyre bashkëdetarëve dhe dashamirësve që na kanë shkruar në emailin ton albania@zungla.gr. Kemi marrë juli shumë email. Emaile që na komplimentojnë, por dhe emaile që shprejnë shqetësimet dhe problemet që ju prekupojnë ato që kanë shkruar, por prekupojnë në përgjithësi dhe gjithë komunitetin ton. Një nga problemet më thelbësore është problemi i mos shkruajtjes ose mos regjistrimit të fëmijëve të cilët janë lindur në Greqi dhe tani më jetojnë në Shqipëri. Një rast konkret është një email i cili trajton dy vëllezër, për arsye privatësie do të përmendim vetëm emrat, janë Kristali dhe Aleksi, të lindur në 2009 dhe në 2011 përkatësisht. Megjithëse sot jemi në vitin 2014, këto fëmijë nuk kanë mundur akoma të regjistrohen në gjendjen civile të Shqipërisë. Dhe arsyeja është fare e thjeshtë. Janë lindur në Greqi, jetojnë në Shqipëri, nuk mund të regjistrohen sepse prindrit e tyre janë dëbuar nga shteti grek, duke mos patur mundësi të rinovojnë lejet e tyre të qëndrimit. Dhe kjo për faktin e thjeshtë që nuk kanë mundur të kapin kuotën e lartë, do të thoja, të 150 ditëve të siguruara për vit, gjë që e cila automatikisht i kanë nxjerrë jashtë sistemit dhe tani duhet të ndjekin një betejë ligjore që fëmijët e tyre t'i bëjnë të lejshëm në shtetin shqiptar por edhe në shtetin grek. Megjithatë, dashur miq, ju vazhdoni të na shkruani në adresën e emailit ton, ne do të mundohemi të gjejmë zgjidhjen në këto probleme tuaja ose më saktë të ngrëm zërin ton nëpërmjet emisionit. Dhe diku ndoshta e shkojnë ato veshët e dur, edhe gjim një zgjidhje. Një problem tjetër, i cili është shumë stresues për të gjithë emigrantë dhe jo, është papunësia, e cila ka prekur gjithë shoqërinë që ne jetojmë. Në aspektin e emigrantëve, papunësia ka vlerë të dyfishtë, por jo në sensin e mirë të fjalës, sepse nëse nuk punojnë, nuk rinovojnë dot lejen e qëndrimit dhe automatikisht dalin të palishmën. Është një metodë që është ndjekur prej vitesh dhe tani me ligjin e ri sikur është ulur kuota, por përsëri është shumë e lartë, sepse gjëja më normale apo jo? Gjëja më vështirë sigurisht, po. Gjëja më normale është që në kohë krize njerëzit mos të kenë mundësi të punojnë. Dhe tani kemi një njerëz i cili jeton prej 20 vitesh në një shtet, përkatësisht në Greqi, dhe mbas 20 vitesh nëse ky njerëz nuk bën 50 apo 75 encima ose ditë punë, siç e quajmë në Shqip, të ditë të siguruara, ky njeri automatikisht del jashtë ligjit dhe quhet i palishëm. Është vërtet, nuk e di se çfarë të them, vazhdon problemet, ndërkohë që do na duhet të flisim dhe për gjëra të bukura, por ajo që do na duhet nuk mund të janë anashkalojmë edhe këto probleme e dashur miq. E di se mendoj ndonjëherë kosta, më duket sikur historia po përsëritet. Me thënë, në qoftë se ne mendojmë para 23 vjetëve, morëm rrugët e emigracionit, më duket sikur historia po rikthehet prap. Me thënë, më vjen imazhi ndërmend i shqiptarëve kur dilin diku në sheshin e Omonia, të thosha në Athin për punë, kjo problematik ka detyruar ata sot të ndjekin po të njëjtën rrugë, të kthehen në sheshin e Omonias dhe të kërkojnë punë. Ata të jenë në kërkimin e mëditjes. Nuk kemi arritur akoma dashur miq të kemi një standard dhe stabilitetin në jetën tonë të përditshme. Fatkesi e madhe kjo, megjithatë urojmë që t'i kalojmë të gjitha këto gradualisht në kohë. Le t'i lëmë kohës ata. Dashur miq, për pjesën e papunësisë, për të treguar juve se cila është jeta e emigrantit i cili kërkon mëditje, ne patëm mundësinë të bëjmë një reportazh në lidhje me këtë temë. Le të shkojmë ta ndjekim dashur miq. Ndodhemi në sheshin Omonia, një shesh shumë i madh dhe i rëndësishëm në historinë e popullit grek, me shumë lëvizje dhe gjallëri, sikur se ndodh gjithmonë në qytetet e mëdha. Omonia, mund të thuash, është një i vetmi vend i Athinës ku i bën bashkë padallim vendasit me emigrantët. Në vitet e para të emigracionit, Omonia njihej si vend ku do të siguronte mëditjen për shumë emigrantë shqiptar.
Mbas dy dekadash ironia e fatit i detyron të kthehen prap këtij vendi, ja të pyesim disa nga bashkëdetarët tan se çfarë mund të na thojnë për vështirësitë e kohës aktuale dhe krizës së punës. Mirdita, jeni në punë në këtë kohë? Kam 4 vjet. Keni 4 vjet pa punë? Kush si e përballoni, kush punon në familjen tuaj? Gruaja. 2-3 ditë në javë, edhe vetëm në një çik kështu. Me copa. Po, shumë vështirë. Me mendoni kthimin në Shqipëri si një zgjidhje alternativë? Kam menduar shumë herë, po në Shqipëri është shumë keq. Ju duket akoma më vështirë andaj? Më vështirë është, nuk ka, atje s'ka punë. Nuk jetohet. Kam bler shtëpi në Tiranë kotësht. Vesh atje. Të hapësh një punë nuk të lënë të tjerë të hapësh punë. Është shumë e vështirë. Jeni mbledhur sërish në sheshin Omonia për një shpresë? Jemi mbledhur shumë herë, por shpresa dhe këtu ka mbaruar. S'ka shpresë. Çfarë mendoni si zgjidhje? Të rrim këtu, shikojmë, shtyhemi siç kemi shtyer. Çfarë të mendojmë? Mendim tjetër s'ka. Shpresojmë nga lart, nga Zoti. Hajde. Faleminderit. S'ka gjë. Po pa punë si neve nuk na shkojmë me syrë si shkojnë gjithë tjerë. Pse keni këtë mendim? E kam këtë mendim sepse neve as nga shtëpi jonë nuk kemi përkraje, as këtu nga shteti grek nuk kemi përkraje. Gjithë jetë me pse ma dash. Unë kam qenë oficer në Shqipëri. Kam marrë qysh 97 dhe kam kolisur rreth 3.000 ensë. Vetë familja ime ka paguar 15.000 euro vetë për radhje paramoni. Vetë për radhje paramoni kemi dhënë këti shtetë 15.000 euro. Po. As pension nuk do dali, sepse do të sigurosh 4.500 ensë më, kështu që jemi njërës pa shti dhe nga Shqipëria dhe këtu. I themi gjera si që janë. Pjesa me ma dhe shokve tanë, ata që nuk e kam përbaluar do të janë këtër në Shqipëri, e unë përrejstoj akome sepse fëmijët e mi kanë mbaruar shkollë këtu dhe punojnë, kam bler shtëpi që nuk paguaj detyrimet si që paguajnë gjithë të tjertë, me ekonominë time. Çfarë kam fituar i kam derdhë për këtë shtetë. Në Shqipëri kam derdhë vetë për një shtëpi. Asgjë tjetër, çfarë mund të them? Juve mendoni që të ktheheni në të ardhmen në Shqipëri? Familja, unë jo. Unë jo, personalisht nuk do kthehem vetëm për vitet e fundit të jetës time. S'ka perspektivë në Shqipëri. Po. Faleminderit. Faleminderit. Mirëmëngjesi. Do na thoni dhe juve mendimin tuaj për papunësinë. Çfarë do themi? Çfarë do themi? Papunësia është çdo vend. S'është vetëm këtu. Tani jeni pa punë dhe keni shpresë mos kemi. Jo, tani pa punë jemi, ku kemi punë? S'ka punë. Kemi 23 vjetë tu. Sa ko keni pa punë? Kam një vit e gjysë. Në sotë, nesë, gënjeshtra, në gjithë vëndë. Po s'ka punë në asë i vëndë. Nuk është vendu për neve. E mendoni këtimi në Shqipëri si një zgjidhje alternativë? Po, drejtë asaj bëjë dhe një, për drejtë asë ka punë, drejtë asaj bëjë. Se ku të vëndë. Këtu s'kemi asë përkaja sociale, asë gjithë. Nisë. Gjithë kotë. Falemderit. Mirdita, jeni në punë në këtë kohë? Jo, jo. Sa kohë keni pa punë? Po, 2 vjetë. 2 vjetë, kush punon në familjen tuaj? Si e përballoni këtë gjendje? Si e përballoni, më se pyet fare si e përballojmë ne. Ballimi është dieta. Ata që punojnë. Punojnë fëmijët, gruaja juaj? Jo, jo. Vetëm gruaja punon me ditë. Me ditë, po. E mendoni kthimin në Shqipëri si një alternativë? Po ditëm ne, po ç'a të bëjmë? Edhe ne situata është shumë e vështirë. E ndjeni dhe andaj të vështirë dhe këtej? Dijete, se bon vite këtej. Jeni mbledhur sërish në sheshin Omonia për një shpresë? Dalim shohet shofim, një po s'kuj dijet. Ala pa shpresë, s'ka shpresë. Faleminderit. Dijet, tjeni mirë. Ju jeni në punë këtë ko? Jo. Me qa mereni? Iq, rri. Sa ko keni pa punë? 3 vjetë. 3 vjetë, dhe kush punon në familjen tuaj? Si e përballoni? Si e përballoni? Me vështirësi. Me vështirësi, si keni familje, po si. Fëmijë? Edhe fëmijë. Gruaja juaj punon? Jo. Asa jo. E mendoni kthimin në Shqipëri si një alternative? Nuk e dim tani pështani. Po e mendoni, dhe u kthyet sërish në sheshin në Omonia, si më përpara me një shpresë të gjeni një punë? Po. Faleminderit. E papunësia në Greqi, çfarë mendimi keni? Keni shokë, miq të afërm tuaj? Si gjithë tjerë pa punë, siç janë vetë grekë edhe shqiptarët. Do me thënë ju jeni të kënaqur, dhe familja juaj jesë në punë? Në punë, në punë. Gëzojmë shumë. Për pasaportat e fëmijëve kemi problem.
se nuk vend të shikojnë do të gjyshin dhe gjyshin. Dhe është problem shumë i madhë që shteti jona i në kalen pas dore, dhe nuk e ka rrugulluar të problem. Është vërtet, përveç për punësis, kemi dhe problemet të... Po, dhe me dokumentat. Është, tjetër që të themë. Së bëni do dokumentet sepse s'keni... Jo, pashaportën e kemi të pashaporta, emigrantët e kanë të pashaportë e fëmijëve. Êshtë për fëmijtë... Që nuk vendot Shqipëri, se ashtë una i beri shteti jonë, lekët janë paguara, të gjitha i kemi paguar dhe nuk në ka zgjidhur problemin. Dhe për shumë lojt dokumentat së tira, që na asilin probleme. Shpresojmë të gjendet sa më shpet një zgjidhje. Nuk kemi asistencë speciale, i prejnë të gjitha ndimat të fëmijëve, të cecës kemi pashaporta greke. Kaq. Përveç papunësis kemi dhe këto probleme? E kemi dhe këto probleme, shqyqyr punë kemi, mirë, po na i prejnë epidomat. Po, është një gjë e vërtet dhe shpresojmë të zgjidhet. Kjo nuk do zgjidhet kurrë, se... Nuk do zgjidhet kur ky problem. Ju ka humbur shpresën? Jo, po i humbur, na tash i morën kartat dhe mbaruan atë. Juve jeni në punë këtë kohë? Unë shqyqyr jam në punë, mirë shqyqyr, vazhdo. Kemi punë. Mirë. Kthimi në Shqipëri nuk e mendoni? Po vete në Shqipëri, vete. Po tash jo, të ne kur vëmë Shqipëri vëmë për pasaporta apo për gjëra kështu të ndryshme, s'kemi Kaq. Faleminderit. Kaq. Sot u bë më e fal. Në nosit më mori mami, mali mua më ka tretu. Në ndok të më në shtëpi, e zdi statit moj më ka vetu. Në nosit më mori mami, mali mua
shërbëtore. Ah, moj në no një rëngim, osa krena në edhin të ti. Aty në no bëra shkollë, këtu mbeta shërbëtore. Ah, moj në no një rëngim, osa krena në edhin të ti. Kur beti moj në ka shumë rëndë, se kur më dhe më shpirtin në shërim që në këngë. Kur beti moj në najime, o që ka shumë rëndë, se kur më dhe më shpirtin në shërim që në këngë. Kur beti moj në jemi kthyer përsëri të dashur miq këtu në studion e emisionit ton shqiptar në botë. Si gjithmonë traditë e emisionit ton është edhe mysafiri i ftuar, do thosha, në shtëpinë tonë. Dhe sot ne kemi zgjedhur për ju regjisorin dhe aktorin e shumë suksesshëm dhe i ri në moshë, Enke Fezollarin. Mirë se erdhe, Enke. Mirë se ju gjeta, suksese në emisionin tuaj. Faleminderit. Dhe është një emision në një kohë të errët që kalojnë, që kalojmë në Greqi dhe në gjithë Europën dhe në gjithë botën. Dhe një emision, një Z, dëgjohet një Z i cili me gjithë kushtet që kemi këtu në Greqi, ja vlen dhe duhet të vazhdojmë dhe të marim këshu si popull, si emigrant, si një shoqat që jetojmë dhe jemi, kemi studiuar këtu, paguajmë taksat, po, domosdo, iniciativat, sepse shumë, nga që kalem të këtë kohën e frikës, si të themi, dhe mirë that në fillim të emisionit që jemi këthyër 33 vjetë për sëritet prapë. Sepse dhe rëdipu, Enke, ma me të vërtet ashtu më duket. Dhe unë, Enke, do të filloj tani me pyetjen e parë. Pa. Ju jetoni në Greqi prej 20 vitesh. Pa. Do doja të në thonit pak për ne dhe për gjithë teleshikuesit tanë, rrugën tuaj, sa e vështirë ka qenë për Enken të visi një emigrant dhe të eci dalë nga dalë dhe i sa të arinë në sukseset e ti? Do të them diçka e pare, faleminderit që për ftesën dhe për që më jepni dhe momenti që të flas dhe unë, të gjoj dhe zërin. Unë emri im është Enkelet Fezollari, do me thënë, Enke më thërasin në teatr dhe në përshkollë, kështu që është emri im, si ta themi, artistik. Pa. Enke, nuk kam mohuar kur originën, po kanë qënë ca vite në përshkolla që kemi kaluar dhe atë kursin, presionin dhe nga jeo, që mos më kuptojnë se jam shqiptar, sepse për shumë teleshikues që nuk kanë jetuar emigracionin në Greqi, neve si emigrant kemi kaluar më keq, do thoja, se nga emigrantët tjetër në Itali ose në përvendet tjetër. Neve ishim më komplekse dhe më ishin dhe ishte dhe koha më e vështirë. Kam ardhur me maman, mamaja ime erdi në Greqi në vitin 1993, erdi me një seminar, sepse mamaja kishte mbaruar filozofikën në Tiranë, kështu që pastaj ishte mësuese të shkollës partisë, i jepte historinë e komunizmit. Erdi me një seminar, 6 muaj, na thëriti atëhere dhe neve familjen tjetër. Erdëm këtu në Greqi, e ishte në kohët ishte shumë të vështira, si gjithë emigrantët, për të gjithë. Do me thënë, kam shumë respekt dhe dashuri dhe me maman, mamaja imë është ajo që më bëri atër që jam tani. Do me thënë, ajo studioj dy fëmi, kam motërën ekonomiste që jetonë në Kanada, mori prapë rrugën e emigracionit, dhe do thëhe që mamaja në arriti dhe juve dini shumë mirë, sepse të gjithë kemi jetuar. Kështu që tani jam aktor dhe regjisor dhe mamaja ishte ajo që vuri dorën, si ta themi, që
Ajo e ka fajn që e bërë akte. Më katin e bukur. Që mere me artet. Tani përsa i përket aktrimit dhe të qenit aktor dhe të qenit regjizor një kosi. Se okej, në thatë që është në thonjë dhe faj i mamas. Po, kur ishim në Tiran, duhet të më diçka një eksperiencë, kur ishim në Tiran në moshën 6 vjetë, kur isha 6 vjetë, mamaja më shkuet në balet, kështu që ajo pa, kur isha i vogël, ato si të themi pa artistin. Shenjat. Shenjat, kështu që pas të erdhëm në Greqi, pas taj u futa në shkollë, mbarova shkollën dhe vajta një ditë dhe i thash mama do bëjmë aktor. U që mënd, jo, të bëjsh guzhinjer, më tha, më mirë, sepse... A e kisa nga e më tardur? Po, nga që gatuaj, jam dhe punoj, që 60 vjetës kam punuar në për restorante dhe qdo verë shkoja në për ishuj dhe punoja. Kështu që të gjithë e dinin, do me thënë, unë isha një qik tip karagjosi të themi, bëja këshu klonë dhe kjo ishte diçka e madhe për mua. Atëherë Enke, dojë të flisim pak për pjesëmarrjen tuaj në festival Sarajevës. Po, ishte në festivalin teatror që bëhet çdo vit në Sarajevë. Ju përfaqësuat me... Greqin. Po, Greqin, por me një tragjedi nga antikiteti të Euripidit, Hekubën, në cilën e interpretonte rolin kryesor mbretëreshën, aktore e vlonjate Gjinovefa Redhi. Apo jo? Po, ishte një gëzim marrë. Vlerësimet ishin të nivellit të... të lartë cilësor dhe të thosha nga teatrologët dhe nga mediat greke, sepse kam ndjekur me shumë vëmendje. Po, ishte një fat i madhë që takimi me Vefin, unë e Thëraz Vefin, me zonjushën në Gjinovefa Redhin, e cila i dhashë rolin e Hekubës, e cila luante për shumë teleshikues që nuk e panë. Hekuba ishte një pjesë me grek, aktor shqiptar dhe afrikan. Po, jashtë masa, të pjesa interpretimit të Gjinovefës, kur qante me ligje, si themin e Galabria, ato, sepse unë jam ande nga poshte dhe Gjinovefe, jam vlonjate. Atër, edhe kur e kam dëgjuar, me sinceritet, nuk mund të të gjinjej, më shurën gjithru nishë. Me thënë, më ka malë në gjyre. Dhe duhet të ndi qka, sepse kur bënim prova, të kë qasti të skena që Hekuba që janë sa ka gjetur fëmine ti të bregdeti, që të dy pa u shikua me Vefi në prova dhe i thash Otranto, tragedinë e Otrantos. Do me thënë, dhe ishte për neve dhe tragedinë e Otrantos kemi qdo dit në Mediteran. Po, në Mediteran e Mezde. Në Mezde kemi, do me thënë, qdo javë në përmedjet greke, një anije me emigrant, byten, dhe ishte, do me thënë, neve ishi maq të rinqithu, do me thënë, kemi qarë shumë, kemi qarë. E kam... Ishte një qka që, do me thënë, ishte si një thikë në zemër. Dhe shfaqja dhe interpretimi. Me ligjëri, me gjumë shqipe. Dhe me këngë shqiptare. Po pra, me këngë shqiptare, dhe me thënë, ishte i krye vetë. Sepse gjuha e teatrit është universalis, do me thënë. Dhe kjo është, do me thënë, një nën që anë nuk duhet të kuptosh, sepse kupton djenjat, kupton... Dhe neve donim, kërkuam, do me thënë, dhe me Vefin, që mua me intereson të kjo anë që të shtë, që dhe publiku grek të shikoj që neve kemi muzikë, që neve kemi tradita, kostume, jemi një popull fqinj, jemi një, se ta themi, një popull... Kam e pak një gjeshmërit, dhe muzikat, dhe të gjitha, kemi shumë. Dhe duhet gjemë ato që na përbashkojnë, dhe jo ato që na... Dhe na bashkojnë që ti na qëmë pare. Po, dhe ju vetëm, dhe ju vetëm të kisa teatrale, do thoshe këtu Hekuba. Po. Por, në disa, punët e tua. Gjithmonë. Ti ke pasuruar tradita, muzikën, shqiptare. Po, tek paru. Ke patur shartimet të gjuhës shqipe dhe greqiste gjatë... Bashkëpunimi shumë ideal. Për mua është, si ta them, është e pa mundshme, sepse nga që jam një shqiptar që jam rritur në Greqi, Greqia më ka dhenë, si ta them, oportunitetin të bëhem një aktor dhe një regjizor i ri dhe me
12 vjetë e gjizime, brafa meje, bërda 3 vjetë është kjo ishte një gjë që unë besoj shumë tek puna dhe besoj shumë të vlera e njeriut që kur vlerëson diçka dhe puna mund të qoj, vetëm puna, kjo është, me thënë dhe t'jesh të shqip... T'jesh vetë vetëja dhe t'punosh fort. Vetë vetëja dhe neve nuk... Kohë tona, nga që janë kohë të erta, nuk kërkojnë njerëz që përtasin dhe duhet jemi tek zemra, po, dhe të shikojmë, të kemi atë qasën të shikojmë njëri tjetrin në sy. Tani, puna është punë dhe them do njerë, po gjithmonë do me thënë, Shqipëria është një copë për neve emigrantë që jemi këtu, kemi një nostalgji shumë të madhe, për neve të gjojmë, kur shkojnë në Tiranë dhe thema, më pëlqen shumë kjo këngë. Dhe më shikojnë kështu si debil, dhe më, po që po ti, pse të pëlqen kjo kënga? Dhe nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë që neve kemi nevojë dhe neve e duam këngën, kemi një nostalgji shumë. Po është shumë e bukur, shumë e bukur dhe do të thënë shumë e suksesshme, do të thosha martesa që bën ti, do të thënë në punët e tua, pjesët e tua teatrale, të gjuhës greke me muzikën shqiptare ose të folurit shqip muzika greke, po. Them një kombinim i të suksesshëm. Pastaj edhe ne vemi nga Ballkani, kështu që neve duhet të kemi shumë gjëra të përbashkëta. Kemi gjëra të përbashkëta dhe unë nuk është që fuz gjithmonë në për vepa që kam regjizuar vë një copë të Shqipërisë, nuk është që vë, domethënë sepse jam shqiptar ose besoj shumë tek rrënjat dhe nga si ta them ato që kemi, domethënë unë nuk mund të mohoj dot atë që kam. Origjinën, traditën, kulturën. Dhe shumë regjisor dhe aktor nga gjithë vendet, nga ndryshme vendet botës. Sigurisht, tan pra arti është universal dhe nuk njeh. Dhe duhet ta kemi këtë, nuk ta mohojm kur. Duke qenë anke se jemi te pjesët teatrale. Përveç krijimit të pjesëve teatrale që ju i keni krijuar vetë, ditët e fundit keni vënë në skenë dhe një pjesë teatrale, e cila quhet në mos gaboj, është një kryevepër e regjisorit të madh suedez Ingmar Bergman dhe publiku po e pret shumë mirë. Ishte shumë kënaqësi që ndoqëm dhe për publikun është një vepër e cila quhet pjesë të një martese, pjesë nga një martesë më saktë. Çfarë kush ishte inspirimi i Jenkes që të vinte këtë vepër në skenë? Kjo ishte një propozim nga aktori i njohur grek Danis Katranitis, i cili më dha veprën dhe unë u trëmba, sepse është një vepër që shikojmë një çift nga periudhat, pjesa nga martesës, siç e thotë dhe titulli, dhe është tamam. Dhe shikojmë një çift, bazat që kalojnë dhe si ndahen, si vrin prap, ciklin, ciklin dhe ciklin martesës. Dhe mua më erdhi shumë në fillim kështarë dhe filmi shqiptar që ka luetur Marita Larja që janë prindër dhe ndahen dhe ishte shumë kështu do me thënë për mua e kujtoj atë kusha i vogël. Edhe kur aktori Danis Katranitis më dha këto për më dha pjesën, unë kisha një qikë frikë. Sepse thash jam shumë i ri që të flasë për një qift në basë 20-ash, që shikojmë, por mosha dhe lidhjet janë, do me thënë, nuk futen asë në për, si ta themi, në për, ku, në, për kornisa. Mua, po, në për kornisa, do me thënë, dashuria dhe urejtja dhe të gjitha ato që kalojnë fazat e një qifti, janë, do me thënë, janë pjesë e këti procesi, është një proces po, cili nuk mbaron kur, dhe dashuria është, do me thënë, i këti qiftit, është një histori shumë e ndjeshme dhe juve patë, sepse erdhët në shfaqje, dhe ishte, si ta them, për mua në moshën 32 vjeçare, të më japin një pjesë e këti regjisorit të madhë, shkëmtarit Ingmar Bergman, suedez, ishte për mua një dhuratë. Dhe besoj se bëm e një qikë sukses. Në këtu duat të dalë tani, dhe kjo është pyetje radhë se imja. Ate, Enke Fizullari ndërshet me suksesin i moshë shumë të re. E the pak më parë, por po e mendoja që ta bëja pyetjen. Si ndihesh ti Enke për këtë? Unë si ndihem. Si e menaxhove suksesin? Si e ke menaxhuar? Si e menaxhon për momentin gjithë sukses? Me shumë... Nuk besoj... Për mua suksesi është diçka që sot vjen nesër ikën. Do me thënë, hyp, ashtu dhe zbritja është e njëta, do me thënë... Trajektore. Po, zbritesh.
Nuk besoj. Unë besoj tek puna dhe them këtë, domethënë dhe besoj. Sepse kam kaluar dhe një fazë kur luanim një pjesë me gocën e Rizoj të madh Teo Angelopoulos që bëm një monolog në gjuhën shqipe të Ricos, dritare, e cila për mua ishte një si ta them, u ktheva tek mosha ime e fëmijërisë, u ktheva tek hallet që kemi kaluar si dhe popull dhe si njerëz, si emigrant në Greqi dhe në Shqipëri. Tek ato kohë, sepse unë isha 7 vjeç kur si ta themi, u ndryshua sistemi, 8 vjeç domethënë, dhe kam shumë pamje, shumë të vogla dhe shumë kam një nostalgji për gjyshin, për gjyshet, për kushurin, për divjakën, për dursin, për pogradecin, do më thënë ishte ashtu. Dhe për mua, do më thënë ajo është, do më thënë që në kur bën artë, vuan shumë. Dhe kjo, sepse njerëzit kujtojnë, sepse ja aktor dhe nxjerr shumë lek, dhe jo, nuk është e vërtetë. E vëndo se kjo vuajt e është pasuri. Është pasuri, po vinë ca momente që thua nuk duroj, do dua të jetoj. Dhe kjo është shumë, sepse duket e bukur arti dhe skena dhe televizori, unë s'kam bërë televizor, nuk e di si do kam vite për para, s'kinema, po teatri është, si ta themi, një monaster, është, do më thënë, monastir, është ushtri, duhet të punosh, trupin, zërin, dhe e në disiplin të tjetër, dhe të lexosh shumë, duhet të lexosh, dhe për mua, do më thënë, kjo, do më thënë, suksesi është diçka që kur mbyll derën e shtëpis, atje e ndjen suksesin, sepse është diçka që janë ca momente që thua, unë e bëra këtë, zoti varë, po, s'ku ta bëj, do të më, për shembull, po, dashuria dhe e këthem, kur ke njërz, që, do më thënë, kam punuar me shumë njërz të mirë, dhe kjo është për mua, kjo është suksesi, që më kanë dhënë rastin dhe më hapën dyert, më hapën zemërën, dhe më thanë, hajde këtu, të e gjizosh, ose besuan e mua, besimi është. Duke qënë se jemi këtu tek suksesi dhe e qmoj shumë modestin tuaj për të thënë që, okej, kjo e suksesi, por vazhdoj. Sa jetur është enke për mëtej dhe përkacis për një projekt të radhës? Tani, qërë ka menuja e enkes për nesër? Tani, jemi në prova, në Teatrin Kombëtar të Greqisë, luaj si aktor, këthejmë në skenë si aktor në bas 3 vjetësh, sepse regjizor, lasht një qik, vajta të kariket poshtë, dhe luaj në një pjesë, me Fisto quhet pjesa, e Arjan Mnjushkin, do luaj në maj, dhe do t'ju them një surprizë, në vitin që do na vi, një sekret, po, do bashkëpunoj prap me aktorin shqiptare Gjinove Faredhin, dhe e them të kjuve, sepse është diçka shumë, do bëjmë një pjesë e cila do jetë surprizë për gjithë shoqatën shqiptare dhe për shoqatën greke. O, sa mirë, dhe në. Dhe do jetë një bashkëpunim prap, sepse me Gjinovefën, dhe në Sarajev që dhamë shfaqen, që ishte një sukses i madh, kemi, për mua kjo është suksesi, të gjejmë, do me thënë, të takojmë me njërës. Përshtatet dhe kimia, me sa ju njofë pak të dyve. Po. Pak më te përse, Gjinovefa. Atërë, da shumë i, ka mendimin se do ishte shumë mirë të shikonim disa pun, të pak të ndisa nga punët e Enke Fizolari, të majnë edhe ju një ide se kush është Enke, përse po flasim dhe përmendim që është i ri dhe i sukseshëm në profesionin e ti, jo parasysh dashur miq. Përse them që Enke mbar gjithmonë në shpirt traditat, zakonet tona, e gjuhën, identitetin e ti kudo që i shkon dhe në punët e tija. Për gjitha këto, hidhni një sy për kushtimit në punët e ti, dish një video dashur miq. Enke Fizolari. Ere malit moj, më rëzoj shamina. Priti ere malit moj, më rëzoj shamina. Si tja pëj moj në leo.
Vita. Musica. Piano. Romantico. Attore. Pubblico. Teatro. Magia. Perde. Non dacce. Cizia, stret. Cantù. A te. Cantù. A te. Un. Ti. Un. Ne. Un. Ule. Ule. Cantù. Ne këtë dritare. Dritare. Jo kornis. Dritare. Gja. Hap. Bu. Hap. Bu. Bu. Un. Ulem këtu. Në këtë dritare. Pështroj kalendarët. Dhe shikoj brënda syve të tyre. Mendoj se jam një fotografi. Nëse bëjt të flas. Sfeje se vitim. Të blon. Dhe mërë të të zhatë arë, zhë të dojë të flisë, ja. Francëci, ja. Dhe palë të shpëri. Mund të thrash, dhe i fokrisi.
πολυπράγμων και πολυσχεδίδης. Εφάνταστος και δημιουργικός. Πολυβραβευμένος σχεδόν σε κάθε του δουλειά. Ο καταξιωμένος σκηνοθέτης Άρης Φωκάς είναι ένας από τους λίγους εναπομείνοντες ιδεαλιστές. Τι είναι το θέατρο για σας? Ο Τουργένιεφ κάπου λέει «Τυχερός εκείνος που έχει ένα σπίτι, τυχερός αυτός που έχει μια ζεστή φωλιά». Το αληθινό θέατρο είναι σαν την Πανούκλα. Μικρέ μου, Σέρτζιο, εδώ είμαι εγώ για σένα, καλέ μου. Πολύ καλή τρόπο! Στάθηκα για λίγο έξω και σας άκουγα και για μία στιγμή ξεχάστηκα. Νόμιζα ότι μιλούσατε για μένα. Είναι η αποκάλυψη, το ξεμπρόστιασμα, η εξωτερήκευση μιας λανθάνουσας σκληρότητας. Ε, ναι, λοιπόν, θα παίξω μόνη μου αφού δεν έχω συμπαίκτη. Δεν θα σε περιμένω άλλο, αγάπη μου. Θα παίξω έστω και μόνη μου. Μόνη σου παίζεις ούτως ή άλλως. Ατάκα δεν με αφήνεις να σταυρώσω. Μιλάω συνέχεια πάνω στα λόγια μου. Εγώ φταίω που δεν βγάζεις το ρυθμό που μου τζουρώνεις. Οι ατάκες χρυσό μου πρέπει να φέρουν, να κυλάνε. Τι είναι έρωτας για εσάς? Σε πονάω, Ελένη. Η απιστία. Η απιστία ξεκινάει από τη σκέψη. Όταν καταλήξει στην πράξη γίνεται προδοσία. Πονάω, Άρη. Μια αναπόφευκτη κατάσταση του μυαλού. Θα βρω την ευκαιρία και θα της το πω. Όλο κάτι μας πάει πίσω, δεν βρίσκεις? Έλξη. Το σώμα και το μυαλό αδύναμα να κρατηθούν στο γνωστό και ασφαλές σχήμα του εαυτού σου. Άρη! Η μήνα θα μας γνωρίσει το νέο της Φλερ! Να το ξαναπώ, παιδί μου. Όχι, όχι. Ήμουν αφοσιωμένος στο κείμενο. Αλήθεια, μήνα! Και είναι καλός! Οι δουλειές σας πάντα ακροβατούν μεταξύ πραγματικότητας και φαντασίας. Φοβάμαι μήπως αυτό που ζω είναι μια προσομοίωση της πραγματικής ζωής. Η φαντασία είναι το όπλο του καλλιτέχνη. Ο υπαινιγμός είναι πάντα παρόν. Ναι! Τις αγαπώ και τις δύο! Τι? Αυτό δεν γίνεται. Ποια είναι η γνώμη σας για τη νέα γενιά των ηθοποιών? Αποχωρώ από το θείο σου. Μίλα, τι κάνεις! Εμείς σου δώσαμε την ευκαιρία και εσύ μας πουλάς! Ποιος πουλάει ποιον? Φεύγω. Να πω στο καλό! Ελένη, σε παρακαλώ μην μιλάς! Το θέατρο όμως χρειάζεται εργάτες, όχι στάρ. Ήρθα κοντά σου να διδαχθώ έκφραση και συνέστημα. Να βρω έναν άνθρωπο να μου διδάξει τι θα πει άνθρωπος. Και ανταυτού τη βρήκα. Μια Τζοκόντα που θέλει να γίνει Νταβίντσι και ένα Νταβίντσι που το παίζει Τζοκόντα. Μην παρακτρέπεσαι! Ε, βέβαια. Επιτρέπουμε στον εαυτό μας να επιτίθεται, αλλά αφαιρούμε από τον άλλο το δικαίωμα να μείνει. Suksese. Dhe për mua. Dhe urojm që ju të merrni një të shpërbleni. Dhe një ditë të na thrasin dhe në Teatri Kombëtar i Shqipërisë. Kjo do me thënë, sepse jemi shumë artistë që punojmë dhe jetojmë jashtë vendit tonë dhe sjellim, si ta them, një krenari dhe bëjmë mbushim. Dhe për mua kjo është sukses. Kur shikon lotët ose gazin, tek fytyrat e publikut. E publikut, e sa. Dhe për mua, po e them nga emisioni ju, që do ishte një, akoma një sukses më i madh, që punët tona të kenë... Sukses dhe në... Jo vetëm sukses, të kenë rastin dhe bashkëtetar që jetojnë në Shqipëri, sepse këtë do donim. Dhe po e them edhe për ambasadën shqiptare, dhe për shtetin shqiptar, që po e them nga emisioni juaj, sepse duhet të bëjmë një urë. Të ofrohet një bashkëpunim. Për ne vetëm shumë, shumë e sepse ne e duam Shqipërinë dhe për ne është një por keni më pjesë, kemi shumë. Dhe është
Ndjet i kompletuar me Kamindan çdo artist, se nuk je vetëm ti enke, është Laerti, nuk e desh gjinu vetë. Është Bujari, është Malli, Malli të shtëluash me komentarën, si të themi. Karafili. Kemi shumë. Nuk e di, dhe nuk më vjen tani gjithë në vande. Dhe vetëm në Itali, dhe në Amerikë, dhe në Italinë, dhe për të gjithë. Se do ishte jemi të mblidheshin, një ide shumë e mirë kjo, të mblidheshin të gjithë dhe të lozni një film, a një teatër, nuk e di se ku dashur mi. Do ishte një gërshetim fantastik. Po, këtë i din njerëzit e fushës. Me gjitha të enke, unë kam pyetje në fundit, sepse si gjithmonë koha na shtrëngon. Atëherë, doja të di, ti ja këto, i regjizo. Apo jo? Po. Janë dy hopet dhe pasionet e tua. Kush dhe ku gjendet më mirë enke? Nga në nënë. Që përshtatet natyra e ti. Aktor apo regjizo? Kërës përshtatet më shumë? Është një pyetje për mua vështirë një gjikë, sepse si regjizor, ndjehem më i lirë. Por dhe si aktor, sepse aktrimi është një fushat një gjikë më... Nuk e di, nuk kam dhe më përgjigje dhe nuk duhet t'ja pa komë përgjigje. Akoma nuk e ke gjetur, akoma se ke kuptuar asë me vetën se ku jenë kërkim. Nuk kam 20 vjetë për para. Atër, enke... Falenderojmë që ishte sot me ne, me sinqeritet, për këtë bisedë kaq të këndshme. Paktën, shpresojmë që ti jesh ndjerë po kaq komod si ne, këtu në emisionin shqiptar në botë. Së na ngjelet gjithë tjetër vetë enke, të urojmë shumë suksese në veprimtarinë dhe krijimin tuaj artistik. Falenderoj shumë. Faleminderit enke, suksesat më tejshme në punën tënde dhe të dashur teleshikues, të mbështesim shumë fort të gjithë këto krijues dhe artistë Shqipërisë në emigracion. I faleminderit. Faleminderit anke. Tani të dashur miq, kemi përgatitur një këngë. Një këngë në fakt e cila ka ardhur si një kërkesë nga një nga teleshikuesit tanë nga Gjermania në këtë rast. Zotë Jartan, i cili kërkon, është një emigrant shqiptar i cili jeton prej vitesh në Gjermani, dhe kërkon të përshëndesi gjithë shqiptarët kudo që janë me këngën e famshme shqiptare të interpretuar aq mishërisht nga Gëzim Nika, Shqipëri, o nana ime. Le të shkojmë dashëm e i ta ndjekim. Ju përshëndesim të gjithëve. O malet e Shqipëris, e ju listat e gjatë, fushat e gjera me lule, u kam mërmëndit e na. Kam mërmëndit e na. Kër me kërzanin e nanës, qyshelen qingji, legerin dy a tri herre dhe i kene mërë dhe
Të dashur miq, diku këtu i erdhi përsëri fundi e emisionit tonë të radhës shqiptar në botë. Ju faleminderit që na ndoqët. Ju faleminderit që ishin shoqërinë tonë. Vazhdoni të na shkruani, vazhdoni të na ndiqni në faqen tonë sociale Facebook me titullin e emisionit tonë shqiptar në botë. Mos harroni asnjëherë të na shkruani në emailin tonë. Për ata të cilët gjithmonë mund të kenë humbur emisionin tonë, nuk e kanë ndjekur live, shumë bukur mund të shkojnë në kutinë magjike YouTube dhe ta ndjekin atje. Duke qenë se është ora e falënderimeve, nuk kishte të ndodhte ndryshe. Një falënderim shumë i madh për sponsorin ton general, zyrën e kontabilitetit Fakos, për mbështetjen që ky emision të realizohet. Gjithashtu, një falënderim shumë i veçantë dhe për ekipin ton, për të gjithë ata të rinj dhe të reja që së shpejti do të kemi edhe në studio që na ndihmojnë që ky emision të bëhet realitet. Ju faleminderit dhe miru pafshim. Të dielën e ardhshme. Mirupafshim.